Love Story, spektakli kur vajzat përpiqen të fitojnë zemrën e princit modern, quhet de jure një reality show ku me realitetin nuk ka lidhje në fakt. Edhe pse Vera e Alketa përpiqen të transmetojnë klipe romantike nga ato që të ngjethin lëkurën, nuk mund të ketë diçka të natyrshme kur në momentin që çifti takohet, ka Verën dhe një ekip të gjerë që i sugjerojnë si të shihen me dashuri apo kur e do puna, edhe të puthen. Lupës Olti Curit nuk mund t'i shpëtonte gjitha kjo dhe pasi ndonjë urë deri tani, lajmëron se ka zbuluar kontratën e konkurrenteve me produksionin. Kontratë për konkurrentet e Love Story në TV Klan. Konkurrentët që marrin pjesë në spektaklin Love Story duhet të plotësojnë këto kushte. E para, pasi të ndezin qiri tek ikonat e Verës dhe Alketës që duhet i mbajnë tek koka e krevatit, të thonë 20 herë faleminderit Vera dhe të bien të flenë para orës 22. E dyta, në mëngjes pasi të kryejnë ritualin e higjienës personale, të bëjnë fizikulturë me në sfond këngët e Alketës. E treta, të vishen me bluzet e stampuara faleminderit Vera dhe të dalin nga shtëpia. E katërta, gjatë qëndrimit në emision, të mos rrinë si statuja mermeri, por të qeshin me zor për çdo batutë tragjike të Alketës. E pesta, kur fleca i miri të përpolisin qerpikët që syt i njomen me lot, sikur janë të emocionuara, pa qenë nevoja të zbres Vera nga regjia që t'ju ndez shpulturimbe dhe të qani tamam. Përfundon blogeri dhe autori teksteve, të cilit nuk i heqim dot asnjë presje.